përshëndetje, shpresoj të jeni mirë, unë sapo u bëra gati, është ditë shtunë, pushim, të dalim. Atëherë unë një hyrje kam bërë dhe kam treguar kur kam marrë një porosi të Douglas dhe kam folur shumë shpejt dhe mendova të bëj një hyrje tjetër. Ky është luku im sepse në video nuk e kam treguar asnjëherë. Flokët e mia të reja, të prera, sepse të reja mund të jenë mbas një kohë, por sekret do ketë një video. Ja çfarë na ka për temperatura. Nuk di çfarë them realisht, u bë një kohë gjatë që jam munduar të filmoj, por nuk kam filmuar dot sepse puna. Dhe siç e shikoni, nuk është më dollap i vjetër. Në dhomën time, çdo gjë në shtëpi ka ndryshuar. Më në fund e mobiluam dhe ne. Tani do dalim, si ditë shtunë që është, se të dielën dihet që dyqanet janë të mbyllura. Mendoj të bëjmë një xhiro, të pimë kafe, të shkojmë nga Lidli, sepse atje është një makinet. Me 1 euro merë qëfar do lojgjeje ti, kafe, të duash, ekspres, latte, qumër, gjdo gjë. Kur të shkoj, do kap video. Pres një porosi të them të drejtë nga Shane-i. Kam bjerë të qëka të Douglas, do e tregoj për seri, sepse në video nuk e kam kapur mirë. Kam folu shumë shpejt. Dhe kur kam parë mbrapa, kam thënë, ej, hyrja e videos dhe ti ke folu ka shpejt. Do të tregoj kur të më vim porosia e Shane-it, kam porositur diçka në Shane, në fakt është hera e dytë që porosis. Herën e parë kam porositur një kostum për shtëpi që është i lirshëm, çantë, unë jam e fiksuar për çanta. Dhe kur të vim porosia Shane-it do t'i tregoj të gjitha. Tani le të ikim. Dhe mendoj se nuk ka kuptim pa bërë pak punët të shtëpisë. Nuk ka rëndësi koha, e rëndësishme është që ato le të bëhen, kështu që let's go! Ti japim forca vetës. Bësha ka janë gjëra që mendoj se duhen bërë çdo ditë. Se harrova, janë dhe gjithë këto rroba për të rregulluar.
Tani, do të përgatisim darkën, atëherë un po e bëj me voice, do më falni me record. Sonde do të kemi oriz me laka Bruxelli dhe fileto pule, mish pule. Pra, to do t'i grim, do t'i pastrojm, do t'i lajm, do t'i presim dhe do t'i hedhim erzat.
Ndërkohë që do lëmërëm më në fund postën e famshme pasi nuk e di ma kishim lënë në shtëpi, unë në shtëpi isha dhe nuk e di pse Zilja nuk ra që Lilja ta merrja. So, kthehemi përsëri në shtëpi. Я же не знаю, что там видишь, помнишь?